Kjo e diele ka gjetur Kjarën në shtëpi me vogëlushën e saj Luna Mari. Kështu moderatorja Bukuroshe ka realizuar një pyetësor virtual me ndjekësit e saj. Pyetjet kanë qenë të shumta për Lunën, për karrierën, për Luizin e të tjerë. Ndërto edhe një kritik, e cila shkruan: "Ska më reklama për shambo tani." Të kam betur vetëm t'i bësh fotosesionin të vajzës një muaj, dy muaj, tre muaj, për famë. Koment të cilët Kjara i është përgjigjur: "Aty ju kam betur sa hati juve të fama. Unë kam kënaqësi ta publikoj vajzën dhe të ndaj lumturin me një publik të madhë, i cili nga ndjek me shumë dashamirësi prej gati 2 vitesh. Nuk jam asë para asë fundi që ka bërë këtë zgjedhje, e cila për më tepër është shumë personale." Në përgjigj kështu Kjara ndjekësës, e ndër të tjera ka zbuluar se shumë shpejt do t'i rikthehet ekranit. "Ndoshta mund të jetë në shtator," pasi komentove se a shkruan: "Ato kthehesh në shtator në ekran, i mungon shumë ekranit." Koment të cilit Kjara është përgjigjur thjesht me njes, bashkangjit një emoji duke qeshur.